Niveli I paranojës së Vladimir Putinit ka arritur kulmin të paktën sipas raportimit të mediave britanike. Daily Mail shkruan se Putin ka urdhëruar truprojat personale të mbledhin jashtëqitjet e tij gjatë udhëtimeve jashtë vendit për të ndaluar shërbimet inteligjente të huaja të mbledhin informacione rreth shëndetit të tij. Sipas një raporti, antarët e shërbimit federal të mbrojtjes së Putinit janë përgjegjës për mbledhjen e jashtëqitjeve në pakot posaçme të cilat mbahen brenda një valixheje të dedikuar derisa të kthehen në Rusi. Shëndeti I Putinit ka qenë në qendër të shumë spekulimeve veçanërisht muajt e fundit gjatë pushtimit të Ukrainës duke përfshirë aludimet se ai vuan nga kanceri dhe nga sëmundja e Parkinsonit. Ky zbulim I fundit supozohet se është mënyra e Putinit për të mbajtur të fsheta problematikat e tij të mundshme shëndetësore. Sipas dy gazetarëve investigativ të revistës franceze të lajmeve Paris Match, mbledhja e jashtëqitjeve të Vladimir Putinit është pjesë e punës së shërbimit federal të mbrojtjes, pasi ata kanë për detyrë të mbrojnë zyrtarët e lartë shtetëror me çdo kusht. Gazetarët Regis Gjant, I cili shkroi dy libra mbi Rusinë, dhe Mikhail Robin, I cili ka mbuluar aktualitetin rus për më shumë se 10 vjet, thonë se dy shembujt koleksioneve të jashtëqitjeve të Putinit ishin të vizitës së presidentit në Francë më 29 maj 2017 dhe në Arabinë Saudite në tetor 2019. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.